në 1995 vendos Attika përgjithmonë në Greqi. Kur punoja në ndërtim, me njëte shim këto kyqet e duarve nga peshat e mëdha. Dhe në pushimin e drekës ishte 12-1, zia një qoshe diku dhe qaja. Dhe më vjen një murator, Qanije kishte emrin, ishte nga i fshatit e Pelenës, më erdhi aty dhe më tha, biri im tha, dëgjo tha, unë kam qenë babat e qeje. Ma thuaj, si e ke hallin? E i shpjegova që unë vjen nga shkos në Rebej, isha i përjashtuar tjera, më tha, dëgjo këtu tha. Çdo njeriu Zoti i jep tre fate, dy të mira, një të keqe. Ty të parin, se varet si të bie para, ty të parin të dha fat të mirë, e dogje. Do të japi dhe një mundësi tjetër Zoti ty, të mirë tha. Dhe po i humbe atë ta pasaj të tretën e këtë keqe. Fati i dytë i imi ishte shkolla e lartë e arteve, aktrimi. Dhe kur unë ika përgjithmonë atje dhe që më ndodhi kjo, mua më duk sikur ishte një shenjë Zotit që ti nuk je për këtu, po ktheu mbrapa. Dhe ishte ajo dora e shtrënguar që nuk do të hapja fatin. Dhe u ktheva dhe pak kthim mbrapa. Dhe kur kemi ardhur në Tiranë me Kosandinën, me fëmijët, kishim me vete gjithsej 137.000 lek. 1996, unë kësha ardhë një vit më para që përgatisja tereni, edhe ishe gjëndje shumë e vështirë ekonomike, se pash unë kështë filloja të Kosteni me Filip Qakulin, i thash Kosandinës, jemi të filmi Odiseo, unë do qaj, do të lutën të kthejmë mbrapa, po ti në qofë se do të ardhë me tonë, në qofë se do fëmit, mua, dhe me ndonë që atë që do të ambrime, kemi vetëm në Tiran, ti vetëm të vde kur do më kthesh në Malijaj. Dhe realisht kam qarë shumë herë, kam tentuar shumë herë, më ka dhe mu shpirti shumë herë, prandaj thash që nuk do marri edhe një tjetër, kemi njohës Kosandinës.